Ekonomia është keq, papunësia është rritur, koalicioni jonë nuk është shumë stabil, reforma drejtësisë po merr drejtimin e dur akoma, është domosdoshëm të ketë një parti që mund të flasë. Dhe pa dyshim ke zgjedhur kryetarin e partisë. Kryetari i Partisë Socialiste, që është kryeministër, është ndoshta i vetmi kryetar partie në botë që ka një mandat 7 vjeçar. Po shkon drejt mandatit të përhershëm, nuk ka mandat përhershëm. Nuk bën zgjedhje, delegata nuk vjen kështu zgjedh, organizatat po mblidhen në mënyrë shumë klandestine për fatkeq nga informacionet që kam unë. Sot ky debat u bën grup, shpresoj të ketë mundësi për ta korrektuar në kongresin e shpejt. Caktojnë njerëz sikur të kenë biznesin e tyre privat se kush do jetë kryetar organizate, kush do jetë delegat, kush do marrë pjesë kongres, kush është antar partie dhe kush jo. Ky nuk është një biznes privat. Dhe nuk ka ardhur koha që Partia Socialiste të hapë me koncesion. Në biznes privat ndoshta nuk ka arsye të ketë zgjedhje, se njerëzit lëmërohen apo hiqen nga puna. Në parti jo. Është moment kritik dhe për këtë arsye.